Você quer dizer do quê? Manifestimin e rastit e hapje Hafiz Vahid Shabani, imami xhamisë që poso hapur në i vendyrën, I cili duke ju drejtuar masës së tubuar, tha. Se këtë gjimë, apo këtë nga tubim mastor, të cilë e ka meritur I gjemat me rajonin, më lejoni që përshëndet njerë me përshëndetje Islam e Selam Aleikum. Kemi në mesin tonë, muftiun, dhe zërhera të edhet e të një Feyzullahin në Selim e Hamburg, edhe atë ka në vërën që ka jërëpuar dhe të ashton në maznon të tubimin tonë. Në fjallën e tij hajderista, në fjallën e shqiptarë, në bjëmë ka qëtësuar. Një rëndësi të madhe, jo vetëm për hargja, jo vetare, por edhe për shumë lamin të tjera, po të sërish rujtjen dhe përfitimin e gjuhër shqipe. Ky objekt të reprezentuar është vepër e punës vullnetare të xhamatit të kësaj xhamie, e cila ka një hapësirë rreth 130 metra katror. Në aktin e përërimit të qendrës shqiptare të kulturës islame, mërgimin në Ibn Byrën, prezentuan edhe qytetarë gjerman. Në fjallën e tij krye bashkiaku I qytetit Ibn Byrën, Heinz Steingröver, theksoi. Ka marrur këto në dëshirë, ky vend do të bëhet një piktakim fetror, religjios dhe në të ideenie. Piktakimi paraqitet mundësi për të verifikuar dhe diskutuar identitetin e kanal. Kaluar kuptimin e fjalës mërgjimit. Si bashkëqytetarë të ministeratë, bashkëqytetarët këtu në I vendyrën do të përpiqen që bashkë me ne ta përmbarojnë qytetin. I vendyrën është qytet që porritet dhe shifra papunësisht është me ulta. Zhvillimi I qytetit I vendyrën do të angazhohemi bashkërisht. Përfaqësuesi I Kishës Katolike, Martin Weber, ka shprehur gatishmërinë e tij për bashkëpunim dhe ka vazhduar. Quhen Martin Weber, gruppi I Kishës Katolike të Gjumit ju falenderoj për çështjen miqësore. Është mirë që ta njohim njëri tjetrin figurativisht, por edhe sipas temrave, që ndrojmë numrat e telefonave, që dim piktakimet se ku mund të bisedojmë. Ndaj unë uroj këqindësi të mirë. Amir Gjeladini, përfaqësues I qendrës islamike shqiptare në Leverkusen, duke përshëndetur të Në Leverkusen, në emrin tim kemi ardhur me dyra, në qytet, nga Leverkuseni, në manifestimin tuaj, Kurse Mensur Efendiu, imam nga qendra islame shqiptare në Dyzendorf, duke përshëndetur besimtarët në prekur. Në terrorim, prezantuan edhe imami xhamis turke dhe bosnjake. Të nderuar shqiptar, të nderuar vëllezër të besimit islam, kam nderin që bashkë me miqtë e mi në Osnabrück të prezantoj në çdo manifestim që
organizohet në Mesopotami. Njerëzit kam derin të përshëndesme me bashkisë islame bosnjake Sarajevosna në Osnabrück. Unë megjithatë kam pasur kontakte me mikun të bashkëdhetarin tuaj Dashin Çabrati, i cili më fatmirësuar se proponohet diçka speciale që unë tani e kam mbështetur. Bashkia jonë vepron pas shtetësisë në Osnabrück, rreth të cilës kemi kuptuar të gjitha rrugët e besimit islam. E veçanërisht shqiptarët e Sanxhakut që kanë parë ish që mos ja përmendi emrin Jugosllavia. Besimtarët e tubuar në korin e xhamisë në Ibn Byrën, ka përshëndetur në gjuhën gjermane edhe Zylhajra Feyzullaku, në shtyrë të Unionit Islame Shqiptare në Gjermani. Gëzon shumë që sekretari i Unionit të Qendrave Shqiptare Islame në Gjermani po marrë pjesë sot në hapjen e kësaj xhamie. Shpresojmë që në këtë periodim po shoh personalitetet më të rëndësishme të qytetit dhe të bashkisë shqiptare në Ibn Byrën, si dhe personalitetet tjera islamike nga Gjermania të cilët kam nderin i përshëndes. Hapja e kësaj xhamie vishron për arsye të hapat konkret drejt integrimit të shëndosh dhe tolerancë, i cili ne besimtarëve na jep mundësinë të jetojmë si musliman. Fati e deshi që ne shqiptarët edhe në Gjermani jetojmë si musliman. Besimi ynë na mëson se njerëzimi ka nisur në aspektin biologjik nga njëjti baba dhe e njëjta nënë. Me pastaj ndërtesat e popullin e tyre. Kjo procesi nuk do të jetë por do të vijë ka njoftja e priorititetit të pranimit vllaznorë. Me pastaj ceremonia ka vazhduar brenda e xhanit e ceremoni fetare. Amir Gjeladini nga xhamia në Leverkusen theksoi. Xhamia sot në Ibn Byrën ka një potencial të jashtëzakonshëm në afirmimin të Islamit, të vlerave të Kur'anit dhe njëkohësisht në afirmimin po ashtu edhe të vlerave tona kombëtare. Ceremonia me rastin e periorimit të xhamisë në Ibn Byrën në landin gjerman të Vestfalisë së Rinjit Verior ka përfunduar me një mevlud drejtuar nga Hafiz Vahid Shabani, imam i kësaj xhamie. Lidhur me rolin dhe rëndësinë e qendrës shqiptare të kulturës islame e mërgimi në Ibn Byrën, nga bashkëtarët morën disa prononcime. Roli i kësaj tepër është të ri, si alkoholi, drogës, se kur nuk vjen shku, nuk vjen azim, është i vetë. Shqiptania është që thotë që edhe një shkolla është i qërësit, se pa shkollë s'ki kërgjohë. Këtë xhamia kemi qërë që dhije ta kemi njësë me aktivitetin e Ramazan, e tash dashti Zotë edhe me ditën e Sabel, e dhëmë që të mendimin e xhamisë me këtë popullin musliman të në diaspora. Ka rolin edhe fetar edhe kombëtar, këtu ka njerë që kanë punu me javë, pa e kursi mundin, pa e kursi dinarin e vetë, kanë nda për kapsatës gojës vete, vetëm me arrit dhe me ndërtu një objekt fetar ta kemi edhe një templu, një xhami dhe një zemat në shëtë. I largon nga rruga, nga diskoteka, vinë bojnë namaz, par hirë të lojgjën në shonë hu. Plus, e kemi po parasysh se do të hapim në një klasë, në gjuhën shqipe. Ideja ka qenë për hapjen e kësaj xhamie nga vetë populli, i cili ka shpreh dëshirën dhe vullnetin dhe ka jap maksimumin në të gjitha sferat, vetëm që ta ketë një institucion teknik fetar, ku fëmijët tanë dhe tri tanë mund të bashkohen dhe të mësojnë rrugën e Allahut, se vetëm kështu në rrugën e Allahut mund të krijojmë ardhmërinë të cilët çdo prind e dëshiron për fëmijën e vet.
Gjamia në Bembyr ka një generata të reja, shqiptare në këndrim në tu një rëtë rëshishëm fratet personaliteti imamit të një vajtë që gatshëm për ashemimin dhe trajtimin e të interesuar lidhur me kulturën islame. Njëherë kjo gjami do të mund të shërbej edhe shivatën e unitetin ndërmjet bashkëkombëtarëve. Paka. Të vëndyrja.